Një ngarkesë prej 750 kg marijuana u kap mbrëmjen e së hënës në Karaburun. Policia kufitare e Vlorës në bashkëpunim me Delta Forcën dhe Guardia di Financa lokuan gomonen të mbushur me ashash. Mjeti lundrues 7 metra i gjatë u kap në gjirin e Anglezit pranë Karaburunit, ndërsa droga dyshohet se do të transportohej drejt Italisë. Lënda narkotike ishte ndarë në 57 pako dhe mbështjell me qese plastike. Sa po pikasën si ishin zbuluar nga policia, trafikantët u larguan duke braktisur gomonen dhe lëndën narkotike. Kjo nuk është era e parë që në këtë zonë kapen sasi të mëdha droge. Trafikantët e fshehin ngarkesën në zonën e pyllëzuar, duke e bërë gati atë për ta transportuar drejt Italisë. Vetëm për gjatë janarit e deri në mars në Karaburun janë gjendur 2.5 ton kanabis, përsa një piese e konsiderueshme e drogës dyshohet se është hedhur në det gjatë ndjekjeve të policisë. Si një ndër pikat kryesore të trafikimit Delta Force ra në gjurmët e këtij rrugkalimi që në fillim të vitit 2017. Në 27 janar një skaf i ngarkuar me 760 kg lëndë narkotike kanabis sativa, kap 23 milje larg Karaburunit në det të hapur. Ndonë se një piesë e drogës u hodhë në det, policia arriti të sekuestron të skafin, cili ishte nisur drejt Italisë. Në mjetin lundrues u arrestuan dy italian dhe një shqiptar. Pako më pas në të njëjtin vend në zonën e pyllëzuar u sekuestruan 15 çanta me 250 kg kanabis. Çanta dyshohet se ishin dërguar aty në përmjet kafshëve, dhe sasia e drogës do transportohej me skaf pasi në afërsi u gjetën dhe 10 bidona benzin, të cilat do të shërbenin për mjetin lundrues. Nuk do të kalon të shumë dhe më 19 mars policia kufitare së bashku me atë të Vlorës sekuestruan 1.3 ton ashash gjatë operacionit të koduar Mega. Edhe në këtë ras, lënda narkotike u gjetë fshehur në mal shumë pranë gjirit të Bristanit, ndërsa ishte bërë gati për të nisur drejt Italisë. Trafikantët kishin lënë 47 çantat e mbushura me ashash në vende të ndryshme në pyll, të cilat dyshohet se do të transportoheshin me gomone drejt Italisë.